A kupton? Syrian, Afganistan, Afrikan, Francez, Spanjoll. Haj, thon ju TikTok famoz. S'mjef ka kjo rëpqimja, si rëpqimja, si travestikja. Ik me u qifsha rëp. O i kurvat e Shqipërisë. O 80 e ca përqind kurvat e Shqipërisë femna kurva. 80 e ca përqind jeni kurva deklarume. Po nuk është faqe kështu në publik. Pa më bani ju si të neshme, ju qifsha rëp. Ku është kjo Serena? Ku është kjo kurva? Ku është kjo kurva tjetër? Ku jemi lavire? Ale ti e pjedh rëp, blok qifsha rëp, jashtë. Ku iku? Po qarë për këtë, vetë ma qoj live vdek familje, bu. Kush po bër? Po ky, pa ishte një ana i varikariste mërë boj Po, flokë. Ma qoj live po ky e gjasu, kur i qova unë live-in asaj dhe s'mjifte mua ajo. Ose kur ma qoj ajo mu, sa jo ma qoj. Edhe gjasë se di si isha unë. Mos ju jep famë, burr. Jozi s'ta ma bylla ma shaj, nuk e shaj Jozi, unë se me dajën e ti ta qip motrën Jozi, edhe daja ti që është në burg në Burrelit, që ka një 35 vjet burg dënim, e kam pas në gjitë me dhomën, dajën e kanë nga puka, a kupton, Jozi dhe kena robin tonë, ne qifsha motrën, që ta shaj Jozi, në, që ka bo Jozi? Fut intriga o faje. Ta qifsha motrën që jemi një fullosh, ta qifsha familjen dhe mbesën edhe rë, po thom, dajën e ti, e din, a kupton, shumë vetën në Shqipëri, se ka daj Jozi, është me 35 vjet burg, e kam pas në Burrel, e kam pas në gjitë, dhomën në gjitë me ate. A do po, është nga puka daja ti. Ta qip motrën e daja vetë, se kush i di ati isha rrukaj për pjell. Pjell motra, se se sha Jozin, jo po pse se shan Bajrat, jo po pse se shan Shullazi, shpunë ka më me njerëzit këtë, o kara. O pidha mot, krypin kokën njerëzit, o modërqima. Shpunë ka mund t'i thu, pse zvritesh? Dile vritu, po jo më po jedhëm nga pallati, më mirë sot më vrasin, ose Po faje. A ta fusim atë lungon. Ka? Lungon. Ta qifsha motën, mungove mër ta qifsha motën, ja ta futej blok tjetër. Shumë mungove. Mungova, tha. A si pjell motrën dhe stile burr. Po i ke zyshe mos i bje live se po ta qi rracë në pjell. E mbylli live i kurva, i bje telefon tash. E tha dhe ishi, valla. Më vdek familja se masha me numrin e saj, të thash kush të mira ky numër, si numri i djofshëm. Qa rap qimash janë ër burr. Our best lineup is here at Lowe's. Valid through 4/22 while supplies last. Selection Hi. based on location. See Lowe's.com for details. World shoppers Hi. Alaska and Hawaii. Hey. Hey, go, go. Go. Running a business I mean, you No, I brought don't- yourself here, so you can leave I don't too. like girl. I don't like girl. protected. I like boy, goodbye. LegalZoom has helped over 6 million people start businesses, stay Go, compliant, and Shiva, go. Jo faje, dil, dil. Our Nigga, you brought yourself here, so take yourself out. Iku që ke Serena, se më kapi notin me ta. Me qitë homoseksualin. Are ka do ke fanti sonde rrët kari. Ik e vari kar, si ik. Je gay po ike. Pa pra këne, te thu mos ik ne ik. E, Do bash të me dënim më puq. Ja rob sa futet vaj e ka. Serenën, në burse, se Serenën, futet çik. Po s'vjen ajo që ti bëj. As se futet çfarë unë. Ja, se qime i ka dhënë ultimatum ai Zezaku, ai që po ta njoftu në burg. Masta. I ka dhënë ultimatum si me fajin se e di që ja marrin. Hape lojën, hape. Prej darë I gjo nuk e bone ky TikTok, ja qifsha, mi bë këtë adresë me limit, maksimumi 2 copë më hapë në ditë. Ja qifsha, edhe juve Ministrisë Arsimit, ju qifsha familje, i bëj thirrje Ministrisë Arsimit, mos bëni më pushim për të rëpqimat, edhe shtu në djeli shkollë. Edhe shtu në djeli shkollë çoni të rëpqima, me zër me detyrim. Qifsha motrat, kalamaj ku, ti ta më të ti ta lop, do të kap do të lip, do të vac, dik për jac, do të kapin, do të kapin, mbaj me të të bëj, do të vacin. E, pjedh motrash. E, barikaristan. E, si shumë i të morë famë të të nek me mu. E, është bythqira i që s'kërce. A është pjedh rëpshi si s'kërcen. Është ropë që i që s'kërce. E, mërshë. Hape, hape lojën. Sa ke travestien. Plots warm krijgen. Laat de minnen Ne Amerikanë si iku. Leef voluit, met serieus. Ara gujors. Ajo vari kars. Doli di brani jot. Ja Franci. Prit pak shumë, prit. Mire. O Prit pak bukë. shumë. Prit pak shumë. O shej. Si do prit? Ma të lojën me kip mut. Hajde. Jo, nuk raj lukën. Qa vari karë, si këtu bo shurë, oh, karë.